Detyrimi i presidentës është që të bëjë çmos që të evitohen zgjedhjet. Sa më parë që organizojmë zgjedhjet, e shmangim krizat eventuale që vinë në data 7 dhjetor, pra do të ishte opcion. Nderojmë që e diela e parë që është brenda afatit kushtetues duhet të jetë edhe data e zgjedhjeve të ardhshme. Kishin qëndrime që nuk mund të krijojnë shumicë, kishte edhe qëndrime që dëshirojnë të takohemi sërish për të parë mundësinë e propozimit të një mandatari të ri. Megjithatë, ju e dini që sipas kushtetutës, institucioni i presidencës i ka 10 ditë deri në marrjen e vendimit në qoftë se mandatohet mandatari i dytë apo jo. Ky afat s'ka dhënë deri me datën 5 nëntor. Deri me atë datë, unë do të komunikoj sërish me kryetarët e partive. Jo domosdoshmërisht do të mbaj takime individuale me secilin, sepse ka disa që mendojnë që tashmë është ezauruar çdo mundësi, por megjithatë do të jem në komunikim me ta. Dhe kushdo që ka gatishmëri që të takohemi sërish për të parë përfundimisht se a ka mundësi për caktimin e mandatarit tjetër apo jo, unë do t'i pres në takim. Siç e dini, aktgjykimet e gjykatës kushtetuese kanë lënë në diskrecion të presidentës çështjen e mandatarit të dytë dhe ky diskrecion do të shfrytëzohet pra përgjatë ditëve në vijim para vendimit final, që më së largu do të jetë me datën 5 nëntor, por gjithsesi para se të skadoj afati kushtetues lidhur me caktimin e mandatarit tjetër. Gjë që është shumë e rëndësishme ta dini është aktgjykimet e gjykatës kushtetuese thonë që presidentja duhet të bëjë çmos që të evitojë zgjedhjet. Pra ky është detyrimi i presidentës. Partitë politike i kanë qëndrimet e tyre, dikush dëshiron sot, dikush nesër, dikush pas nesër të shkojnë zgjedhje. Por detyrimi i presidentës është tjetër. Detyrimi i presidentës është që të bëjë çmos që të evitohen zgjedhjet. Ta detyrim unë duhet ta kryej në përputhje të plotë me kushtetutën, prandaj do t'ju lutim për durim edhe për shumë pak ditë derisa të sqarohen të gjitha rrethanat rreth caktimit të mandatarit të dytë. Po e them prap, mos të paragjykojmë se a do të kemi propozim ajo, sepse do ta dim thjesht në fillim, në pjesën e parë të javës do ta dim se a do të kemi propozim apo jo, por duhet të ezaurohen të gjitha mundësitë për parandalimin e zgjedhjeve. Atë detyrim e kam dhe kushtetuta, siç e përmenda, nuk kërkon nënshkrime, por megjithatë kërkon që të shihen gjasat. Të shihen gjasat, të shihen mundësitë dhe ato do t'i shohim në qoftë se ka propozim. Në këtë takim, u dëshmua ajo që LDK-ja kishte thënë gjithherë, që në Kosovë, sipas rezultatit zgjedhor të nëntëshkurtit, nuk ka shumicë parlamentare. Dhe pikërisht ky është deklarimi i 52 përfaqësuesve të 52 deputetëve shqiptarë, që praktikisht janë shumica shqiptare, që në rrethanat e tanishme, në konstelacionin e tanishëm politik, nuk ka shumicë parlamentare, rrjedhimisht afatet kushtetuese na detyrojnë të shkojmë drejt fatkeqësisht zgjedhjeve të reja. Ironikisht, në këtë takim u përmend shumë më shpesh qeveria e unitetit e qeveria e tranzicionit, si mundësi për të kaluar disa prej çështjeve urgjente. Ju kujtoj se para disa kohe, kur LDK-ja kishte propozuar këtë ide, ishte përqeshur edhe në përmbajtje, edhe në titull dhe në emërim. Tani kërkohet një fazë kalimtare për krizë, por është e pamundur. Sa më parë që organizojmë zgjedhjet, e shmangim krizat eventuale që vinë në takim. U bëhet qartë njëherë nga përfaqësuesit e partive politike që nuk ka shumicë parlamentare, rrjedhimisht tani takon presidentës deri të mërkurën me datë 5 të përcaktoj se a ka shumicë apo nuk ka shumicë, pa dhe pretendime nga kryetari i lëvizjes vendendosjes, pra pa pretendime edhe nga kryetari i lëvizjes vendendosjes se ndoshta duhet provuar edhe një herë, por shumica e partive politike që përbëjnë shumicën shqiptare, 52 deputet, ishin të qartë duke deklaruar se nuk ka shumicë. Në takimin e shatëm presidentja kërkon nga ne që të sqarojmë a e kemi shumicën parlamentare për qeveri, dikush nga ne që e ka,
Po njëkohësisht kërkojmë nga ne edhe mundësinë që të gjenden zgjidhje të ndërkohshme për çështjen e buxhetit, si dhe çështjen e marrëveshjes për fondin për zhvillim pra nga BE. Në realitetin e tashëm çfarë kemi në vend, besoj që po ndodh ajo që tashmë veç jemi bërë gati për të, pra po ndodhin zgjedhjet parlamentare, edhe pse deputeti që në emër të shumicës dështoi në seancën paraprake kërkoi edhe disa ditë që nuk ishte shumë serioze kjo kërkesë. Megjithatë presidentja ka deri me 5 nëntor, pra afat kushtetues 10 ditë nga dita e fundit që ka ndodhur votimi në parlament, pra besoj që me 5 nëntor do ta marrin edhe lajmin që do të shpërbëhet parlamenti. Pastaj caktimi i datës zgjedhjeve që do të ishte në interes të Kosovës që data e zgjedhjeve të caktohet në fatin më të shpejt kohor, pra në 30 ditë. Nëse flasim 5 nëntor, data 7 dhjetor, pra do të ishte opcion me ja kursy Kosovës edhe një javë, mos me shku në 45 ditë. Ne përkundër faktit se këto zgjedhje na vinë shumë shpejt, edhe si përgatitje dhe kuptojmë se edhe KCZ është e ngarkume, prapë mendojmë se duhet jemi të vetëdijshëm se nëse ja fitojmë një javë kohë Kosovës tani, ajo një javë kohë na gjendet në etapat e ardhshme sa i përket zhvillimeve rreth buxhetit, për shkak se mund me nxon kohë qeveria e ardhshme, mund me nxon kohë aprovimin e buxhetit edhe funksionimin e qëndrueshëm institucional edhe ekonomik të vendit. Pra, qëndrimi i aleancës ishte i imi që ne nuk dëshirojmë i hub kohë vendit, pra në fatin më të parë kushtetues të veprohet të mbahen zgjedhjet parlamentare. Nga ky takim u bë qartë që askush nuk mundet me kriju shumicën e re parlamentare bazuar në legislaturën aktuale. Do të thotë së paku 52 deputet të përfaqësuar nga 4 kryetarë të partive shqiptare dhe disa nga partitë minoritare, edhe në takime kam bërë qartë që nuk jam pjesë e asnjë shumice, gjë që matematikisht e bën të pamundur arritjen e shumicës së re parlamentare, dhe besoj se kjo do duhet të ishte e mjaftueshme që sot edhe presidenti i vendit të vinte në një konkludim të tillë dhe pastaj të vepronte në drejtim të shpalljes së zgjedhjeve, të cilat tashmë deshëm apo s'deshëm janë të imponuara. Dhe në fakt, për një situatë të tillë ka muaj që si Parti Demokratike të Kosovës kemi diskutuar dhe kemi paralajmëruar, por në këtë moment rruga përpara është vetëm shpallja e zgjedhjeve. Normalisht në këtë takim ne e bëm qartë edhe qëndrimin tonë që përkundër përpjekjeve të mëhershme për të bërë një qeveri bashkë me partitë që ishin në opozitë në kaluarën, nuk kemi arritur një gjë të tillë dhe rrjedhimisht imponohet shkuarja drejt zgjedhjeve të parakohshme, por po ashtu kemi kërkuar që kjo të ndodhë sa më shpejt, duke pas parasysh që Kosova ka nevojë për një stabilitet, ka nevojë për institucione legjitime, për kuvend funksional dhe për një qeveri të re. Po ashtu, çështjet që ndërlidhen me miratimin e buxhetit, me miratimin e disa marrëveshjeve ndërkombëtare tepër të rëndësishme, sidomos siç është plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor i Bashkimit Evropian, janë tema të cilat vërtet do duhet që të trajtohen shumë shpejt dhe normalisht do duhet që të bëheshin nga një kuvend i ardhshëm dhe nga procedurat të cilat mund të zbatoj një qeveri legjitime e që aktualisht një e tillë mungon. Megjithatë, shpresoj shumë që më së largu deri me datën 5, edhe në kuptimin formal, zyrtar, kushtetues legal nga ana e presidentës, të merret vendimi i cili e përcakton edhe shpalljen e datës së zgjedhjeve dhe sa i përket Partisë Demokratike të Kosovës ne konsiderojmë që e diela e parë që është brenda afatit kushtetues duhet të jetë edhe data e zgjedhjeve të ardhshme.